Hapi I parë drejt rivendosjes së marrëdhënieve bilaterale me Shtetet e Bashkuara të Amerikës u shënua më 15 mars 1991 me nënshkrimin në Washington të memorandumit të mirëkuptimit që parashikte çeljen e ambasadës shqiptare për te Atlantikut, ende në akt të pluralizmit politik. Më 22 qershor 1991, sekretari amerikan I shtetit, James Baker, vizitoi Tiranën. Rreth 300.000 shqiptarë u derdhën në sheshin Skënderbej, duke I rezervuar Bakerit një pritje mbreslënse. Populli ishte ngjeshur në sheshin kryesor të kryeqytetit për të dëgjuar fjalën e zyrtarit të lartë amerikan. Kam 14 vjet në politik dhe nuk besoj se kam parë ndonjëherë një pritje të tillë. Kjo e bën gjithçka më të jashtëzakonshme. Kjo shprehje dashamirësie dhe mbështetjeje vjen prej asaj që Amerika përfaqëson për popull që nuk kishin prej shumë kohësh asgjë ku të shpresonin, u shpreh Bakeri, I pari funksionari I SBA-ve që vizitoi Shqipërinë pas komuniste. 3 muaj para kësaj vizite, ambasada amerikane në Tiranë kishte rihapur dyert.